Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga një studio improvisuar në një intervistë, një intervistë me një prej personazheve të rëndësishëm këtyre 20 viteve të pluralizmit politik në Shqipëri, por padyshim një personazh i njohur dhe mbar, është me profesionin e arkeologut, më pas politikan, quhet Neritan Ceka. Zoti Ceka, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Në të vërtetë intervista e sotme do doja të fokusohej tek më shumë tek karriera dhe aktiviteti juaj, pra një lloj profili duke përfshirë atë profesional, po më shumë atë politik. Dhe po e nis direkt për të mësuar shumë kohë në limitet kohore që lejon dhe emisionit. Cila ka qenë familja juaj? Familja është një pjesë, vjen nga babaj natyrisht, nga Elbasani, nga kala Elbasanit, një familje tradicionale patriotike. Qytetare nga ata që quhen Elbasan shqiptar. Po? Pra patriot. Pavarësisht se nga janë, një pjesë e mirë bërthama janë ortodoks, nga vjen Kristaforidhi, Alex Buda, popat edhe shuterikit dhe familje tjera që kanë kontribuar në kulturën shqiptare, dhe një pjesë pas janë familjet bektashiane, po? Bën dhe pjesë dhe familja Ceka. Gjithashtu ishin patriot. Të vendosur herët në Elbasan? Vendosur herët në Elbasan nga familjet e vjetra, ndoshta të shekullit, që nga themelimi Elbasan nga shekullit 15, duket janë me origin nga rrethinat e Elbasanit. Emri Ceka nuk është shumë i dendur, pra ndeshet në pjesën veriore të Elbasanit, në zonë e Molla Gjeshit e këte, edhe shkon deri në matë edhe ka këtë drejtim. Megjithëse një familje Ceka e kam gjetë dhe në Jergucat, diku nga minoriteti. Si duket janë nga ta që pasta janë, kanë lëvizur dhe duket dhe janë naturalizuar atje. Kështu që ishte një familje belerësh, me pasurit më dha në rrethinat e Elbasanit, kryesisht në zonën e Beqit. Me pasurit do thot me toka? Toka, po themi disa qindra hektar, ose mos themi mira hektar, në zonën e Ligjave dhe në zonën e Belshit, por që i përdorën për hapin e shkollave shqipe. Gjyshim, Hysen Ceka është një nga mësusit e parë shëtitës. Dhe gjurëmët e ti kam gjetur dhe një ekspedit. Qëpa ishin mësusit shëtitës? Që menin libra dhe shkonin dhe i mësonin shqipen në zënzve ati ku ishin. Pra në momentin kur s'ishin hapër akoma shkollat shqipe, kur s'ishin akoma selitet. Po, edhe mund të them që është mësusit parë edhe i mbreti Zok. Në rreth vitit 1900, kur ishte Zoku 5 vjeç, ka ardhur në Tiran, ku kështë e nërë, besoj, duhet këtë një lidhje me Top Tansit. Po, është Top Tansit direkt. Po, edhe, sepse ishte Top Tansit, kjo e më Mazogut, edhe, kështu që i ka dhe mësimi, ka qenë mësusi par i gjusë Shqipe. Jo me para, por ishte lidhur me rrethet patriotike. Nëna ishte nga Leskoviku, por e lindur dhe rritur në Selanik. Ishte në Selanik një komunitet madhë Shqiptarë. Shqiptarës. Ishte në pronat në Makedoninë e sotë. Që është dukë në bas vitit 1920. Po, po me gjitha dhe nëna ime që ndroja atje dheri në 36 kërë është martuar me babajnë tim. Dhe në shkonte e vinte Korçë Selanik. Më imagino që rruga e sotë me që shkojmë në Korçë është hapër 1927. Ishte rrugë që punonte me Durësin, me Tiranë, me Elbasanin, me Karvanë. Me Karvanë, me Kuaj. Dhe Korça rrifte nga Selaniku, pra ndaj shpjegon dhe edhe Leskoviku e gjithë përmeti kishin drejtimin nga Selaniku i Otomanë. Që do të Korça në atë kohë kishte rrugë komunikimi me Selanikun, po s'kishte rrugë komunikimi me Tiranën dhe me Durësin. Nëna ime, për shembull, gjithë shkollën Shqipe e ka bërë në Korçë. Dhe kishin dhe pronet e tyre, pas e kishin ca prona dhe kishin pronet e tyre në Verrja dhe pronet e tyre në Liqenë e Prespës. Kështu që, më them që jam rezultati këtë dy familje, një familje Elbasanase dhe një familje Leskoviqare, por që ishte e lidur, se këta Leskoviqare janë të lidur dhe me përmetarë. Gjyshja ime ishte nga Frashëllit. Ishte i lidhe me gjithë trevat e jugut. Me nejmë Frashën, po, me këta. Kishte një linjë patriotike shumë fort në gjithë historinë e familjes time. Baba juaj studioj për histori dhe arkeologi, ndështë ishte arkeologu i parë shqiptarë. Përse këtë pasion? Êshtë arkeologu për një fakt shumë thjesht, sepse ishte, kishte nun Lefnosin. Njeri unë e apasionuar pas arkeologi, si ka kryuar kras koleksioneve që kryuan në Shkodër, nga jezuitët edhe nga franceskanët, ishte koleksionisti i parë i sendeve arkeologike. Koleksioneve private, po i konsideroj, po? Dokumenteve kështu me radhë, dhe Lefnosi ishte nuni i Hasan Cekës, i babaj tim. Dhe ishte aji pastaj që orientoj për të shkuar në Vjenë për studiuar arkeologi në vitet... Që ishte një profesion shumë i pakuptushëm për Shqipërinë në viteve 30, besoj. Mund t'ju them që ka dhe një anekdotë, që ma ka treguar babaj, kur e pyetën
gjyshen time, Fatimen, kjo ishte një grua praktike dhe e fort shumë, i thanë, qëfar studion djali në Vjen? I tha, po studion për të lexuar gurët. Kishte, se të gjithë shkoni për mjekësi, për avokat, kudion, për avokat, gjëra që sillin fitime, kurse baba im shkoi për të lexuar gurët, por natyrisht me një sens filozofik, sepse ishte për të lexuar të artën, për të lexuar historinë dhe kështu me radhë. Ç'mendime ose cila ishte opinioni që baba juaj kishte për Lefnosin? E admironte patjetër si njëri që i kushtoi gjithë jetën, mbetet beqar, nuk u martua kur Lefnosi, por si njëri një patriot me bindje thella, njëri shumë i ndershëm, edhe me një etje për kulturën pa pasur në përgatitje të veçante personale. Apo personale. Ma ishte njëri që kishte marruar shkollat e kohës, por ishte autodidakt dhe kishte një admirim të dhe ma ka thënë shumë herë që ishte vrasje Lefnosit ka qenë një krim, me gjithë kuptimin e fjalës, sepse ishte njëri që kishte bërë dëm askujt për kundrazi, edhe në momentin që kishte një pozitë në qeverinë, ku dim Kuislinge të Këshillin e Lartë. Po, Këshillin e Lartë 44, si ishte një rikujtim i Këshillit të Lartë të dikurshëm të krijon 1920-ën, vetëm bëri mirë, vetëm mbrojti njerëz, edhe nuk bëri asnjë krim. A keni një ide, zotë Cega, ju ose a keni bisedon me babain, që ndodhi me arkivin e Lefnosit? Unë t'ju them vetë se çka ndodhi me arkivin e Lefnosit, sepse arkivin e Lefnosit, një pjesë e tij shkoi në arkivin e shtetit, një pjesë e sendeve arkeologike, ose pjesë më madhe, mbetin në muzeun e Elbasanit, edhe plakat fotografike të Lefnosit e gjitha mbetin në muzeun e Elbasanit. Deri në vitin 1990, unë them që ju siguroj që ka qenë një arkiv i siguruar qoftë në qendër, qoftë atë në bazë. Kjo që ka qenë në qendër ka shpëtuar, kurse ajo që ka qenë në bazë është zhdukur. Çfarë më thënë? 90-a, e tutje. Decentralizimi që u bë në 92, 97, që vazhdon dhe sot, me muzet lokal, ka qenë një katastrofe vërtet. Qindra mi objekte. U vodhë? Janë zhdukur, janë shitur, edhe nuk gjendet më asgjë. Midis tyre ishte edhe akti i pavarësisë Shqipërisë, a i e posedonte dhe që nuk u gjetë më kur? A i nuk ka qenë Elbasan, për të jenë sigur, se kam qenu në drejtori muzeot në Elbasan për 3 vite dhe diçka pas, po objektet arkeologike të Lefnosit janë zhdukur të gjitha. Bile dhe ca falsifikime që ja kishte mbledhur, u ke mos qenë gjithmonë kompetent, kishte blerë edhe falsifikime prej guri ose prej bronzi, dhe ato janë zhdukur. Janë shitur si originale. Kështu që, pra, kjo ka ndodhur, dhe asë njeri s'ka kërkuar në njerë një inventar të 1990-ës për da verifikuar gjithë kohë. Me që folëm për Lefnosin, po me që u hapë kjo temë më gjerë, a ka një abuzim të madhë me arkeologjinë shqiptare ose me objekte arkeologjike? Absolutisht, është një gjendje katastrofike, që unë e kam gritur alarmë në gjithë drejtime, sepse konceptohet që kujdesi i veçantë, i kushtohesh arkeologjisë në kone komunizmit, ishte një piesë, ku dhjone, ideologjisë. Kurës ka qenë kështu, ajo ka qenë i vepër e patriotëve shqiptarë, duke filluar nga Lefnosi, nga Shtefën Gjeçovi. Gjeçovi, e ku dhjone, gjerat Hasan Ceka, së në rëna Mali, mund të themi një... E qërem Bevlora, po themi edhe emrat tjerë, inxhinjera Dami, edhe tërë generata që erdi, që u kujdesën, i prunë për muzeume, i mbrojten, i restauruan, dhe natyrisht ka një pjesë që shtruhetur, që ka qenë tek muzeumet që mbetën në kontrolën e shtetit, pra muzeumi arkeologjik i Durrësit, i Korçës, i Butrintit, i Tiranës, i Apollonisë, po qudha bashkive, ranët duarte me të vërtet. Dhe gjera me vlerë? Gjera me vlerë, natyrisht që ka pasë. Pamërësisht se unë duke qenë drejtori institutit në vitin 91, dërgova me njëherë në punojësin e fondeve Aristotel Kokën që ka qenë atë kohë, dhe mlodha pjesën më të mirë të objekteve, duke parashikuar rrezikun. Qëhet objekt me vlerë në arkeologji? Objekt me vlerë në arkeologji mund të jetë një gjë që s'bje shumë sy. Pra edhe një kam bronzi që mund të jetë me prejardhje nga Egjeo, për shumë, i tregon kur ka vëndin e gjetjes, edhe që tregon referencat historike tona që në kone e bronzit. Mund të jetë një moned, një erallë, një mbreti si që është mënuni, për shumë, mund të jetë një mbishkrim. Po këtu kanë humbur gjëra, kanë humbur mbishkrime nga 2 metrat larta. Kanë humbur relieve që peshonin disa kuintal. Dhe zgjenden më. Ju janë shitur muzeve të huaj? Janë shitur personave, natyrisht.
koleksionistëve privat jashtë. Patjetër, jashtë. Në perëndim. Jam i sigurt dhe nuk është vetëm kjo. Me shumë më dha financiare. Po unë ju them që nga viti 1991 e deri sot në muzeet arkeologjike kanë hyrë 0 objekte. Pra kjo tregon që çdo gjë që gjendet nga private në Shqipëri rishitet. Shitet jashtë. Pavarësisht se ligji që kemi bërë dhe një ligj liberal, i cili i jep prioritet shtetit për blerjen e tyre, akoma nuk kemi propagandën e nevojshme që ta bindim privatin ta dorëzojnë shtetit dhe t'ia blej shteti përpara se ta çojë për jashtë. Ju ku keni lindur zotë se kanë Elbasan apo në Tiranë? Unë kam lindur në Tiranë, po më duket sikur kam lindur në Elbasan. Përse? Për faktin e Tirana s'ka identitet. Edhe madje për të thënë drejt kam lindur e di vendin ku kam lindur, kam lindur në një rrugë në një shtëpi, në shtëpinë e Kacelëve. Që nuk ishte jona, pa. Në, ku ishim kjera gjikë për para luftës në rrugën Beqir Luga, të ku ke rruga Pishës të Pazari, edhe ku kam kaluar një fëmiri të lumtur. Që kam të në fëmiri e lumtur? Sëpse ishte një, rrugë shumë e ngushtë e izoluar, dhe në ku gjithë mitë lozni, dhe pas ta që nga e rrugë, kur bëra 6 vjeç kalova të rruga Vlazën Huta, që ishte vetëm 50 metra, për lartë në druam shtëpinë, në atë kohë, edhe, për nuk ishin shpitona, pra nuk kam një lidhje, themi... Emocionale me... Kjo është lidhje pronës, apo që... Pa. Në... Me këto shpi dhe shkova për para një mua, i thash shoferit tim që shkojmë një herë atje, të shofë që ka ndodhur, kisha vite pashkuar. Natyrisht që kishin lëvizur gjithë mure duke ngushtuar rrugën dhe sheshin kur ne loznim si fëmi, kishin ndryshuar obori shpis, kishin ndryshuar... ajo shpia mu duke shumë e tepër, shumë e vogël, edhe për më tepër, kur doli dikush nga shtëpia dhe më tha, mos ke ardhur, tha, për të bërë një pallat, nëse kisha parë një njeriu që shkoja për... Se kanë ardhur ca të tjerë, tha, për të bërë pallat. I tha, jo, kam lindur në këtë shtëpi dhe erdha për... Pyeta për ato shokët e mi, për një pjesë nuk janë, caca, për shumë, ose për merin që ishte shet lampa në një pjesë të në rrugë aty afër. Pra, ka dhe kujtimet e bukura, po ka dhe kujtimet që nga njerë njeriu nuk do të kthehet. Indiana saj, tek artikull të shumë i bukur që kështë bërë, tek besoj ke gazeta Shqip, në duke, da? Po, Panorama. Apo ke panorama, po ishe, ke Panorama për... Ibrahim Kodrën. Ibrahim Kodrën, që nuk desh kthehesh në vëndin ku kanë lindur. Kurse, nuk e di, kam nga kujtimet e babajt, nga shokët e babajt, nga fakti që vetë jetova pasaj 3 vjetë në... Elbasan. Në shpinë tonë Elbasan, ku shkoja vazhdimisht kur ishe i vogël, i lidhur me ato portokallat, me ato shpite Elbasanit me lule, që kanë një lojë konfidence, ku di unë edhe për fëmin, edhe me të vërtet kam idenë që jam lindur atjes edhe jam rritur tek plaka dhe kishës ke kishë kalas. Përse zgjodhët studionit histori? Nuk e zgjodha, mund themi që ka qenë një adaptim gjatë jetës time që kur isha i vogël, që kur shkojmë me babajnë që kur isha 4-5 vjeqe, kam dhe i babajnë ekspedita, në mërë të në Apolloni, kur bënde ekspedita arkeologike, jam rritur mi dispuntorve, një ditu bëra puntor, më radhë një kazu, më pagua isha bërdero, se me mendoja që më ato parat në zirja, një gjaket, një palë patalona, edhe një palë këpuc, që shkoja pastaj në shkollë, dhe pastaj një dit më bëri babaj asistenti. Dhe pasaj jam futur në universitet me qëllimin që të bësh arkeolog. Pra ishte pjesë e një pasioni, nuk ishte një zgjedhje në momentit fundit? Jo, ishte pasion natyrisht, sepse ne ishim 4 fëmijë dhe nga 4 fëmijë une pata këtë zgjedhje. A ka në një prej 3 fëmijëve tuaj që preferon këtë zgjedhje? Është. Po, vajza ime, Olgita, është arkeologe. Ka 5 vjetë i kam mbaruar arkeologjinë dhe tani kam mbaruar masterin, po bën doktoranturë. Pra, po e konsiderojmë një profesion të familjes si trashëgohet? Po, është bërë, edhe unë jam i kënaqur sepse lidhet me lënën e një tradite, me lënën e një pasioni, ka edhe kjo aspekt. Po edhe të librave që janë akumuluar, libri është pjesë e profesionit, po është një histori, cilën njeriu nuk ka qef t'ja dorëzoj tjerëve. Dhe jam i kënaqur që mora bibliotekën e babaj, që kam shfletuar, që kur nuk dija lexoja, shikoja vetëm figurat, kam qenë 4-5 vjeç, edhe po ja lë vajzës time. Zotit Ceka, në momentin që keni që regjimi po ndryshon dhe në vitin 1990, përse ishte të predispozuar të bashkoheshin me forcët demokratike? Dhe më që isha bashkuar për para, sepse ishen forca që kanë egzistuar, jo në formën e disidensës, në formën e njifnim njëri tjetër nga fytyrë, njifnim nga mënyra e të folurit, nga mënyra reagimit. Edhe mundohen i bilet i kërkonim dheri lartë.
Shumë kur na dukesh një fytyrë ndryshe, kishim iluzionin se mund të ishte ndryshe Fotoçami, mund të ishte ndryshe Vetra Mizalia. Pra, edhe lexonim në përrjeshta diçka, por në shoqërinë tonë kishte njerëz unë dija që ishin disident, ishte Gjani Ciko në rrethin tim, pa. Në rrethin tim të afër, Apollon Baçe, Minushiero, edhe mund të disident të kuptimi. Kuptimin e njerëzve të cilët jetonin në një farë mënyrë jashtë të regjimit, edhe në një lloj kompromisi. Të heshtur me regjimin. Që nuk... Siç kishte qenë dhe kompromisi kishte bërë baba im. Po. Nuk ishim me regjimin, por nuk kishim... Por që e njihnin absurdin e regjimit? E dinim absurditetin e regjimit, po dinim edhe absurditetin për t'ju kundërvën regjimit. Ishte një heroizm... I pamundur. I pamundur, që të qonte në burg, që të qonte në dëshkim, dhe gjithmonë mendonim se ku mund të kontribonim shumë në shenjë në kontributin heroik dhe që besoj që ka qenë me vlerë, që vlerësojnë maksimum. Kontributin që kanë dhënë ata që i than haptas jo regjimit. Por kishte edhe një rrugë tjetër për të shërbyer kombit, për të shërbyer shkencës, për të shërbyer arsimit pa u përzier, me regjimin. Pa u përzier me regjimin, me shpresën një ditë ato do të jep në frutet e tij. Si u angazhuat Partinë Demokratike? Po them që ka qenë një angazhim edhe ky i spontan sepse që nga dita e parë Instituti i Arkeologjisë u bë qendra e lëvizjes. Pra ishte pa. Meksi, ishte Polo, që morëm pjesë në themelimin direkt, firmosëm një pjesë e mirë për mbështetur Partinë Demokratike, dhe atë që ishte më e rëndësishme, në bodrume tona u instalua, po themi, shaptilografi parë që prodhonte materialet e Partisë Demokratike. Me ishte asistenti im, një nga asistentët, no. Edhe Polo ka qenë asistenti im shkencor, no. Por ishte pullum në IPI, që ishte skizografi që merresh me punimet e mia, që mori përsi, u bë, u fut me një lëvizje, dhe që në bodrumin tonë shtypte materialet e... Po, dhe pastaj, në kjo se kujtoj... Zyrtarisht kur u përfshit, po? U zyrtarisht u përfshiva në mitingun e dy të madhë Partisë Demokratike, ku mbajtë një fjalim në emër të intelektual. Po, të intelektualve, dhe pastaj u bëra... Po, mas 2-3 ditë, është ndërtua komisioni elektoral dhe u bërë antar i komisionit elektoral. Çfarë ishte Partia Demokratike 1991-shit, zotit Ceka? Mbesoj që ishte një lëvizje, ishte një front. Më shumë se një parti. Më shumë se një parti edhe nuk ishte akoma struktura dhe partisë. Pra ishte një frym, kjo shpesherë vepronte dhe kundër programit Partisë Demokratike, apo jo me pjesën ekstremiste, me pjesën që, themi, kishte akmarrjen në programin e saj, kishte rivendikimin, kishte restaurimin, që nuk ishte pjesë e programit tonë. Kështu që, po, mund them që një mënyrë ose një tjetër figurat e atëhershme mbijetuan dhe sot. Edhe kjo tregonte që nuk ishin figura të rastit, kishin figura që po përgatiteshin me kohë. Cilat kanë qenë raportet tuaja me drejtues të Partisë Demokratike në atë kohë? Kisha përshtypjen e njeriu të përkohshëm, që nuk kisha ambicie. Do të kesh përshtypjen e njeriu të përkohshëm. Të thoj që një pjesë tonë, unë personalisht, po kisha përshtypjen dhe dikush tjetër atje, vinte për të mos qenë pjesë e karrierës. Pra për të mos ta menduar veten pjesë të një karriere politike. Po, unë kisha shumë besim që ju do ishit ata që do ishit ministra, ku do kisha këtë ndjenjë që brezi juaj, brezi që ishte më entuziast, më qiruar nga e kaluara, do të merrte në dorë pushtetin më njëherë pas zgjedhjeve fitore së 31 marsit. Edhe që unë do kthesha prapë në zyrë. Dhe e vërteta është që nuk kam lënë asnjëherë, si isha drejtor i Institutit Arkeologjisë në atë kohë, nuk kam lënë kurrë një ditë që s'kam shkuar në ora 8 në fillim zyrë dhe pastaj kam shkuar në Partinë Demokratike apo në parlament. Kështu që kjo ishte ndjesia e parë që nuk do vazhdoje karrierën. Më dukesh që arkeolog ishte shumë më mirë se sa politikan. Ka dy gjëra për cilat do doja t'ju pyesja. E para është incidenti i famshëm i Urës Lanës, kur ju tërhoqët grupimin e njerëzve që mbas rrëzimit Bustit po tenton të shkonte drejt bllokut. Si ka ndodhur realisht e moment? Besoj që ka qenë spontan në të gjithë organizimin e vetë, edhe sepse unë të kemë dhe dëshmitar për këtë. Edhe është Namik Bodinaku, që ishte një miku im i ngushtë dhe një nga disidentët, themi, tradicional, që dija se kush ishte, me cilën bënim muhabete që 10 vjetë për parë, dhe Muzafer Korkuti, prapë kolegu im, me cilën po pinim një kafe sipër, në kafen ke kisha. Edhe, kur marruam kafen, pam ca lëvizje të garda,
një mobilizim i përhershëm na bëri përshtypje dhe kur erdhëm deri tek zyra ton në këmbë, pam që dolën tanket ke sheshi. Atëherë mora makinën, unë nuk mor, kisha marrë një makinë të Partisë Demokratike, kisha me makinën time si drejtor. Me Fatmir Arabin si shofer, i hypa më një herë makinës dhe dola se nuk mund dile, u bllokua bulevardi, i kam dalë nga ura tjetër e lanës, nga ura që të shonte tek drejtoria e policisë që është dhe sot. Dhe pastaj u ktheva drejt lanës, nga krau, po themi, veriori i lanës. Dhe atje gjeta një turm të madhe njerëzish dhe nga ana tjetër gardën edhe një pjesë policisë me veshje antisomore, skafandra po. Dhe aty ishin ca antarë të Partisë Demokratike, Pullum Karameta, në qofë se të kujtohet, ka qenë në administratën tonë, edhe... Apo tenton të turma realisht hynë të drejt blokut? Turma, këta po mëndojshin të ambanin. Po turmave tenton të përshkuar drejt blokut? Turma tenton të sulmon të, pra akoma nuk ishin grumulluar shumë njerës për të ndërtet në atë kohë. Kështu që unë përfitova, pyeta se që ka ndodhë, më thanë që ka ndodhë një atentat, kanë vrarë Ramiz Alin dhe është bërë kur shteti e ka bërë surrogat desë. Më ishte një skenar që ishte, se disi ishte kryuar dhe donin të sulmonin blokun tani. Edhe për urrejtjen e madhe kishë. Po që kishë blokë. Nuk donin se do shpëtonin Ramiz Alin, ti është sigurt, por donin, mendonin se është bërë kur shteti shtetë dhe kishtë arë se ishte gjithmonë kjo ideja që ka një grupim më të bu dhe një grupim më ekstrem. Edhe donin që t'i vinin zjarin e të... Apo jo, se shpër mund të bështuar marë këtë kohë. Por, kishte një gjë që në fillim të kura ishte repartin dërhyrës së shpejt, dhe pas tyre ishin gardistët tanket që në atë kohë ishin të dogmatizuar. Dhe kishte një komandant garde që nuk të falte, se unë e kam njohë më vonat e se kush ka qenë. Ishte nga ta ushtarakët e dogmatizuar edhe që zbaton të ligjë nuk dinte se shbëhash. Pra, edhe gardistë nga ta që me të vërtet ishin dogmatizuar. Ishin të rezikshëm, mund të them në atë kohë. Dhe pyeta këta, njërin nga ta që drejton të këta trupat e, nuk ishë në armë, këta të skafandrave, edhe më tha, nuk ka ndodhër asë një gjë, ka pasur një person që ka kaluar më më dhe qiklet në zonë e blokut, roja i ka thëndale, i skandaluar, ka shtën ajer, dhe ka filluar me njerë alarmin në gardë, dhe nuk thjesht sigur që s'ka ndodhër asë një gjë. Edhe, është një oficer që ka qenë dhe në kohën time, në kur isha minister. Edhe, e kanë takuar edhe më vonë. Edhe, i thash, po qarë garancije mjep? Po. Që, në qovë se nga më gënjen, i thash, atere, unë do kemi përgjësit madhe. Do mundohem dhe unë të këthej të urmën prava. Ta nuk kam asin garancive dhe më them që jam miku i Faik Dinos. Faik Dino ishte një shoku im nga Balçi, do më që vinte në merte pjesë në ekspeditën arkeologike, por një miku shumë i mirë. Për kjo ishte garancia vetëm e kam marrë. Si që ndodhë midis shqiptarve që shkëmbejnë miki. Edhe kështu që u ktheva, edhe ndodhi qudia, apo ndodhi qudia që turma mu bindë në mesajnë që i dhash, sepse ishte një mesaj pakje. Dhe është ne nuk duham fitojme luft, ne do fitojme i copë letër. Kuj ka qenë me, do fitojme vota. Këshim bindjen e madhe që në 31 mars, që do ishte dita e zgjedhjeve, ishte caktuar, ne do fitonim në njërë absolute. Dhe kjo bërë që dyherë me rratë, i kthej. I ktheva në qendër, ku dyun u bënd ca fjalime, edhe... U rikëthin të ndurë. Por, ra presioni, qili ka qenë shumë jashpër dhe më vonë, mos arrojmë që nuk ka qenë dita e vetme, dhe presionatë dhe disa ditë rështë. Sepse ndodhi të nesme, pas e ndodhi shkolla e bashkuar dhe unë shkolla prapë. Si është ngjarja e shkollës bashkuar realisht? Shkolla e bashkuar ishte sepse një grup oficerash, jo vetëm një grup, po them që në shkolla e bashkuar ishte një shkollë, si nëmos Beksat, ishte një pjesë dogmatizuar që fëmi, të lidhur me, të marrë nga fshati, fëmi të varfër, cilët këshin gjetur një ambient më të mirë për të ushqyer, një, po them, një veshje, një disiplin, edhe të gjithë ja detyronin partis. Ishin një loj jeni qerësh me gjithë kuptimin e fjallës. Dhe në nërën të nesme në kësaj ditë, në nërën Partinë Demokratikë, një grup, një 2-3 ushtara, dhe në apru një peticion, ku kërkonin kë Ministri i Mbrojtjes Dorekjen, Ramiz Alia, ku dihon të kryon të një këshill, ku dihon edhe që fuqit në fakt i kaloni këti komiteti ushtarak do merte edhe televizionin kontrol, kishte të gjitha karakteristikat dhe i grushti shteti. Kështu që
e diskutuam bashkë në kryesi dhe doktori më tha do shkosh ti. Duke pasur dhe, si duke dhe efektin kishte bërë veprimi im një ditë përpara. Ti u bë një pyetje para kësaj. Po, a u penduat që i tërhoqët njerëzit atë ditë në Uajlandës? Absolutisht. Besoj që kam bërë punën më të mirë, apo jo, sepse do ishin vrarë njerëz që s'kishin të bënin fare as me diktaturën, as me, ku diun, me bllokun. Edhe dhe tranzicioni do kishte qenë më i vështirë. Më i vështirë, edhe mund të shkonim edhe drejt një lufte civile, nëse nuk do ishte bërë. Nuk po them që ishte merita ime, ishte merita një fryme që ekzistonte në Shqipëri, aty prestigji që kishte arritur Partia Demokratike për një kohë shumë të shkurtër dhe unë nuk kam qenë eritan cek atë ditë. Unë kam qenë natyrisht Partia Demokratike, nuk mund të them që në atë në parullën e vjetër të partisë punës që jam përfaqësues i partisë, nuk e thash kurrë atë punë, por besoj që autoriteti im ishte i tillë dhe të nesmen tek Shkolla e Bashkuar, sepse kam thënë ato fjalë. Themi edhe një herë te Shkolla e Bashkuar, si e gjetët situatën kur mbritët atje? Situata ishte sikur të futesh në falen e grersave. Imagjino, një 1000 beksa kishin dalë tek sheshi prapa atje, prapa godinës kryesore, kishin një altoparlant, këndonin Enver Hoxha tu ja tjeta, ku dion, edhe ishin të gjithë të armatosur, kishin hapur depot, kishte ardhur atje 326-ta, që ishte pra pjesërisht... Kishin forcat e ndëryrje shpejtë. Por ishin pjesërisht të dogmatizuar një pjesë e tyre, sot, natyrisht, janë, një pjesë e tyre janë profesionistë dhe i kanë arruar ato ditë, pra ato ditë ishin me të vërtetë shumë të rezikshëm, kishte ardhur Zadherri, që ishin tër bite kryetarëve të kooperativëve, të sekretarëve të partisë, sekretarëve të këshillave që donin të bëheshin oficera në rrugën më të shkurtër, edhe një pjesë e brigadës parë, që ishin prap pjesa elita e dogmatizuar e ushtrisë. Gjeta një komision nismëtar të përbër nga fanatik, në cilët ju dhe zoti Baleta ishit vetëmit përfaqësues të... Baleta e kam kapur rrugës, them drejtën, e kam gjetur rastësisht, sepse ishte në listën atyre që ata kishin kërkuar, po kam shkuar me Agron Çikën, kam marrë Baletën me vete, edhe nuk e di kush ka qenë, tash mos të harroj njerëz që mund të mbetet hatri, edhe kemi qenë 3-4 vetë. Dhe si ishte situata brenda? Kam qenë me makinën e institutit të arkeologjisë, me pëllum në ipin, i cilë është pa punë sot, për thënë, për meritat e partizanëve të asaj kohë, e kanë nxjerrë jashtë çdo skeme, nuk i vje radha kur këtij djali që thash bënte shaptirografonte traktet e Partisë Demokratike apo erdhi me mua dhe u fut atje në falen e grersës, sot është pa punë edhe me Fatmir Rapin dhe i thash vetëm një fjalë: kjo që bën ju është një grua shteti dhe për këtë do të ndëshkojnë. Prandaj, si ishte reagimi tyre? Reagimi ishte, po them, rufe. Pra, ishte fjala që bëri efekt edhe... U trembën? Po, jam i sigur që u trembën. U trembën. Edhe bindur një thashon, mblidhni ushtarë, mblidhni armët, sepse nuk mund t'ipni beksave armë, dzirni jashtë shkollës, repartit që janë të shkollës, edhe futur një disiplinë ushtarake dhe të këthet, sepse këshim hequr komandë, me dëshirën e tyre apo pa dëshirën, komandat filloj punën me njëherë, edhe ndryshe do të ndëshkohet. A ishin data në presionin e njerëzve jashtë që kishin rrethuar Shkollën e Bashkuar? Natyrisht që atëherë filloi presioni. Dhe besoj që nuk ishte vetëm fjala ime, por edhe presioni i njerëzve ka qenë i vendosur. Presioni ka qenë me të vërtet fantastik. Nesër të shkoi Azemi, Aleksandër Meksi dhe bën një takim tek shkolla Gramospa, te shkolla Bajram Curin duke të quhet. Edhe me të vërtet u izolua shkolla, i prend ujin, i prend dritat dhe atëherë ata pan se çdo thot të kundër vijesh popullit. Në këto momente, cili ka qenë, pra, të vitit 91, po them deri në mars kur bën zgjedhje, cili ka qenë momenti më i vështirë sipas jush? Po them, momenti më i vështirë ka qenë që nga 20 shkurti, nga dita kur është rrëzuar monumenti. Dhe ajo ditë ka qenë e qetë në drejtën. Po. Ka qenë ditë e bukur e mrekullueshme, kishin dalë mimozat. Ishte një pranverë vërtet, duke sikur vetë koha thonte fillon një epokë re. Po e nesmja ka qenë shumë e vështirë. Dita e lanës, pavarësisht se ka qenë ditë e bukur, e pasnesmja më vështirë dhe ka qenë era parë që jam lutur Zotit. Përse? Për Shqipërinë. Ishte vërtet ditë? Po. Kam thënë Zot shpëtoi Shqipërinë. Data 22? Nga 22-shi deri në fund të shkurtit kanë qenë ditët kur Shqipëria ka qenë prag lutës. Dhe vetëm Zoti e ka shpëtuar.
në kuptimin, më thënë që ka qenë një mrekulli, sepse imagino u krijua shoqata e nderit. Ishin ato mitingje dhe të mershme që në përsheshtë dhe qyteteve dilnin. Ishte koha kur 326-ta qarkullon dhe për para. Dhe militant dhe PD-s ishin po aq të friksuar. Unë po them na ditë në PD kanë qenë pak njerëz, cilët duhet i tregoj mirë njohjen. Për Sali Berisha ka qenë Aleksandr Meksi, ka qenë natyrisht Azem Ajdari, ka qenë Kadareja, Shahin, i vllaj, edhe natyrisht Arben Imami, edhe, ku diun, një pjesë e mirë e kryesisë. Arben Demeti. Demeti i pa përkullshëm, për një pjesë e militantëve tanë që na bezdisë. Cili ishte roli Ramizalis për çmangur të hiqur luftën civile? Unë mendoj që s'bëri asgjë të veçantë. Madje kam përshtypjen që la gjërat shkonin në drejtimin e kundër. Por besoj që pak nga pak u ringjall shpirti i protestës dhe ne filluam ata që quheshin kundër mitingje. Nuk do në Partia Demokratike nuk fjeti. Ne u lëshuam në rrethe, filluam mitingjet tona në përgjithë Shqipëri. Që e kthyen situatën. Që dhanë kuptojnë atyre që populli nuk është i gjithë me ta. Atëherë shkëputemi pak sekonda për spotet publicitare, rikthehemi sërish. Jemi kthyer sërish në transmetim në këtë intervistë me zotin Eritan Ceka, fokusuar tek karriera e tij politike, sidomos tek ngjarjet shumë të rëndësishme të vitit 1991 me krimin e Partisë Demokratike dhe problemet që kjo parti duhet të përballte me shoqërinë shqiptare, sidomos me kundërshtarët e saj të Partisë Punës. Zoti Ceka, por i kthehem tek një problem tjetër shumë i diskutuar, që prej shkurtit vitit 1991 e në vazhdim ju keni marrë pjesë në shumë takime të përfaqësuesve të Partisë Demokratike me përfaqësuesit e po e quaj elitës komuniste të kohës, ata që drejtonin Partinë e Punës. Ai keni dhënë ju garanci Partisë Ramizalis dhe përfaqësuesve të tjerë Partisë Punës që ata nuk do dënoheshin, nuk do ndëshkoheshin? Natyrisht kjo ka qenë një fazë më e vonë. Po? Nuk mund të them që ka qenë fillim. Kontakti i parë me Ramizalin ka qenë kur u bë president, apo jo, edhe kur shkuam bashkë në Helsinki dhe në Paris për të nënshkruar dy aktet, Helsinki dhe të Parisit për drejtë e njeriut. Po, cili ishte perceptioni që ju patët për Ramizalin dhe për drejtusit në të kohë? Më forcua bindja që natyrisht ishte një natyrë paqësore, dhe nuk ishte atë grintën agresive të një pjesë të komunistëve që dhe me kishtën dhe natyrë veprimin e tyre të dhunshëm, nuk e kishte këtë. Ishte autonom në vendimet e veta? Por kishte gjithmonë këtë që ishte dyzuar në çdo gjë, edhe kur e pyeta, për shembull, po them, e pyeta që nga biseda, sepse në bisedë po më thonte që këto që po bëni ju, hapja e dyqaneve, lënia e tregtisë lirë, fundja dhe shkëmbimi i dollarit në tregun e zi, mund t'i kishim bërë dhe ne. I thash, po mirë, pse si bë? Tha, po ashtu ishim mësuar, tha, kishim një drejtim. Po i thash, ne kemi pritur gjithmonë që ju do t'a kthenit kursin, sepse mendonim që do të bërnit një pastrim të biros politike, veçanërisht pas të 35. Në cili ishë reagimi ti? Edhe, tha, të them drejtën, tha, nuk e kam menduar këtë, tha. Po kishit mundësi ta bëni, i thash unë, po kisha mundësi, tha, çfarë kushtonte? Mund t'i përzija të gjithë bashkë, tha, po, kështu e mendova atë punë. Pra, ishte njeriu... Ishte autonom vendimet e veta? Kam idenë që ishte autonom, por jo vendime që ndryshojnë. Ishin vendime në, po themi, në rrje dhe sipër. Nuk ishte timonieri që këthen. Që mund t'kisht, mund t'ruan të shancin histori? Edhe besoj që në historinë e tërë e fundit lëvizjes komunizme nuk mund të më thuash një u theqës. Qo dhe Gorbachovi që e ktheu timonin ati ku duash. Pra, u munduan që sistemin të kalonin në mënyrë të butë, të transformonin brënda për brënda. Dhe ishte një përvoj kineze ndo kështa, po jo ajo që pritesh në përendim. Si mbani më ngjarjet e 2 prillit? 2 prillit ka qenë, pa tjetër ka qenë një tronditje për ne, sepse ishte një goditje që morëm në principin tonë për t'i ndryshuar gjërat nga dalë. Nuk mendonim kur që reagimi i pushtetit do t'ishte kaq brutal, kaq e dhunshëm. Dhe ata djemë s'bën asë një gjë, pra bën një protest të thjesht për para Komitetit Partisë,
për manipulimin e zgjedhjeve, siç mendoni, ishte një dëshpërim që na kapi gjithë ne që mendonim siç thash që 31 marsi do ishte një ditë e re. Po. Në fakt, themi, ka qenë kriminale mbajtja e pushtetit në 31 mars. Në qovë se ka një gabim që ka bërë Ramiz Alia, ka qenë fjalimi ti i 29 marsit, që motivoj mbajtjen e pushtetit nga Partia Punës dhe këmgullja e shumë vetëve që janë tani sot në Partinë Socialiste. Që? Që ta mbanin pra pushtetit me çdo kusht. Ata që ishin ke zëri popullit, ata që ishin nëpër ministri, ata që u bën deputet. Pra, i ishte me të vërtet... Nëse opozita do kishe fituar, do kishin marrë rrugë tjetër... Por mendoj që çdo gjë që do kishe marrë rrugë tjetër dhe rruga do kishte qenë shumë më e shkurtër dhe ata që akuzojnë Azemajdarin që i tha shqiptarëve që prishni ku diun fermat janë këta që kanë thënë. Këta që deshën të mbajnë një pushtet të vdekur. Këta që mbajtën të pakallur pushtetin komunist. Dhe sot kur nuk janë thënë më fal shqiptarëve. Ndërko pushteti komunist e kështë humbur peshën e ti. E kështë humbur peshën dhe kështë humbur legitimitetin dhe këta djem që ishën edukuar në Francë, që ishën edukuar jashtë, që ishën lexuar libra, dhe ishën kuptuar që dita e tyre nuk mund t'ishte dita nesme, dita prape Partisë Punës. Dhe kështë ndalë në opozit, dhe ishën prekatitur për një Partisë Socialiste, po jo për të zgjatur jetën Partisë Punës. Dhe ata që kanë shtën, nga Shkodra, kanë shtën me gishtat e këtyre të Tiranës. Këta e kanë drejtë të kam në vetë televizionin që e kishë në kontrol, me shtypin që e kishë në kontrol, vazhduan atë urrejtje që vinte nga Partia Punës. Dhe ajo i vrau njerëzit. Nuk i ka vrara i fshatare që kishë mobilizuar, ku djun, në kooperativat e Shkodrës dhe kishë në siel. I ka vrara urrejtja që vazhdoj, që ata djemë që ishë mosha jonë, vazhdonin edhe e nxisin në përmjet televizionit edhe shtypit asaj kohë. Gjithsesi dhe Partia Demokratike asaj kohë nuk u tregua bashkëpunuse zotit Ceka, vetëm mas 3 muaj mas zgjedhjeve arriti t'i rrëzoj, ose jo 3 muaj, po vetëm 6 javë mas zgjedhjeve arriti t'i rrëzoj partinë. Absolutisht, kemi treguar bashkëpunuse, unë më them që parlamenti i parë shqiptar, ka qenë parlament i frymzuar dhe i dominuar nga Partia Demokratike. Dhe mos harroni atë që tha Sali Berisha, nuk do hedhim gurë, do edhe më lule. Apo jo, ne jemi opozita e luleve. Po. U duartrokit nga e gjithë parlamentit dhe mund të them që ka pasur dhe njerës tjera ati që nëzitën këtë bashkëpunim. Qovë dhe a që dukesh më agresivi Bardhyl Fasko, në qovë se të kujtojt, ishte shumë bashkëpunus. Por ju ndërko nëzitët sindikatat e pavarura që të ngrishin një grev masive, në gjithë vëndin që blokoj dhe paralizoj krejtësisht qdo dhe funksionimin qeverisë. Natërishë, sa erdhi në momentin që këta nga një anë bashkëpunonin, apo jo se një pjesë e ligjeve, fillimi i ligjit kushtetus, i përbashkët, dhe shumë ligje që filluam në fillim u bënë me një vullnet përbashkët. Por, nga nga tjetër nuk do në lëshonin televizionin, vazhdojnë me propagandën komuniste, në mënyrën më të keqe, apo jo nuk do në të futeshin reformave, dhe mbanin, kontrolonin përsëri gjithë ministrit, edhe gjithë drejtusit e fabrikave e të uzinave kishin ata prapë, se me ndonin prapë që do qëndronin pushtet, edhe vazhdonin me mekanizmat e vjetra. Natyrisht, grevat që bërën sindikatat, që natyrisht kishin dhe një frymëzim nga ne, apo unë jam marrë vetë me sindikatat asaj kohë, dhe di kanalet kemi përdorë, po ishte plotësisht e likshme, si që përdore dhe në Italie, ku do, në gjithë botën, sindikate janë lidh me partit politike, po më t'i kesh nesër dhe kunder, apo, se nuk është puna që janë lidhur edhe në opozit, janë lidhur gjithë mon kur jenë për të përmjësuar gjendën e tyre, pra të vjenë kunder kër jenë pushtet. Dhe, Lëvizje ka qenë një Lëvizje shpëtimtare për Shqiprin. Dhe ajo formullë, formula që ishte eksperimentuar dhe në vëndet tjera, besoj që ishte formullë e vetme për kalimin paqësor të pushtetit. Ju përrikthejmë dhe njerë pyetjes më pashme, gjatë verës vitit 1991 dhe filimit vjeshtës, ju keni pasur vazhdimisht bashkëpunime. A është biseduar brënda Partisë Demokratike se që ndrim duhet mbaj ndaj drejtuzve komunistë kohës që do dilin nga skena politike? Të them drejten, dhe në atë kohës kemi diskutuar kur, naturisht ku bë një material në kuvënd, kështë të bënde me abuzimet financiare, me abuzimet, u trajtua në këtë drejtim për arsye thjesht legjitime, kemi qenë shumë legjitimist, PD-ja. Pra kemi thënë që
e kishim qartë parimin demokratik që ligji nuk mund të jetë prapa veprus. Pra nuk mund të ndëshkosh për zbatimin e ligjeve një kohe të kaluar. Pra ligji jot nuk mund të dënoj për ato që ke bërë për para daljes së ligjit që do të bësh. Pra dhe i vetëm i rasti ishte abuzimi, që ishte i dënueshëm dhe në kohën e komunizmit. Prandaj u ndoqja e rrugë. A është vërtet, siç keni thënë, që ju keni shkuar dhe keni ftuar zotin Edi Rama dhe Erdian Klosi që të bëhen kandidat për deputet Partisë Demokratike? Kam ftuar unë, me porosinë e zotit Sali Berisha. Keni biseduar personalisht me ta? Po, kam biseduar me Erdian Klosi. Dhe cila ishte përgjigje? Për të kandiduar deputet. Nuk kishin dëshirë dhe e shikonin veten kryesisht në fushën e aktiviteteve të drejtave të njerëzit. Natyrisht kishim pas një konflikt me grupin themelues të PD-s që në kohën e themelimit. Mbi ç'bazë kishte qenë ky konflikt? Unë nuk kam qenë dëshmitar i atij konflikti, natyrisht çështje karakteresh, e cila po shfaqet edhe tani prapë, se nuk është puna që ishte programesh. Edhe kjo ka qenë arsyeja. Dhe oferta ka qenë shumë e hapur për të qenë pjesë e grupit parlamentar. Edhe atëherë u vërtetua që ata që kandiduan pjesë më e madhe atyre fitojnë. Zotit Cega, ju ishit negociator midis grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe Partisë Punës, ose disa strukturët Partisë Punës për plotësimin e disa kërkesave, thelpsore e cilave, për të mos prishur qeverinë e stabilitetit, ishte arrestimin e Xhmi Hoxhës. Si ka ndodhur realisht arrestimin e Xhmi Hoxhës? Unë besoj që ishte kryesori arrestimi i Nezhmi Hoxhës. Dy ishin kërkesat kryesore, po themi. Ishte marrja, heqja e televizionit nga duart e Partisë Punës. Po. Vazhdonin me televizionin në deformuar, ku diun që ishin direkt nën kontrollin e një grupi të kufizuar nga këta çunat e ri të asaj kohe që po. Sot prapë në partinë e Edi Ramës. Edhe hapja e gjyqit Shkodrës. Këto ishin çështje që na prekuponin me të vërtetë dhe kishin bënin me të ardhmen. Pse nuk i lëshonte këto dy pika Partia Punës? Sepse thash, kishin shpresë se do mbjetonte Partia Punës. Mbjetonte me ato struktura, me atë mentalitet, me ato kuadro. Ishte një përpjekje e lidhur me mentalitetin e tyre të propagandës. Dhe shkëputemi edhe një herë për spotin publicitar dhe rikthehemi pas pak çastësh. I mirë këtyrë sërish në transmitim në këtë intervjist me zotin Eritan Cega, një intervjist e fokusuar të karriera e ti politike e mënyrës si ka yrë, së të mos në vitin 1991 si dhe të njëjarjet shumë intensive të këti viti, ku e ka qenë një prej protagonistë dhe kryesorë. Si që ta zotit Cega, jemi në momentet kur qeveria stabilitetit, po kur Partia Demokratike kështë marrë një vendim ta të tërhiqte përfaqësuesit të saj nga qeveria stabilitetit, ishin vënë disa kushte që kjo mos ndodhte, të cilat fakt po lëviznin me shumë vështirësi. Një prej tyre, sikur se thash pak më parë, ishte edhe arrestimi i Xhmi Hoxhës, i cili u krye ndërkohë që kryetari i Partisë Demokratike po mbante një konferencë shtypi. Ju mbritët disa minuta vonesë mbasi ai kishte deklaruar tashmë dorëheqjen dhe i shkruajtë diçka mbi deklaratën e tij. Çfarë ishte? Si ishte ky moment? Natyrisht nuk ishte filluar akoma leximi. Kur arrita unë, edhe i shkruajtë atje vetëm që ishin bërë gati, në gazetarët ishin rreth e qarkë, se në atë kohë nuk mund të imagjinoheshin kamera si që është sot. Po, si që është sot. Edhe natyrisht një publik i madh demokratësh, që prisin fakt dalje nga koalicionin. Pjesa më madhe e partisë tonë nuk ishte kënaqur. Përse priste dalje nga koalicionin? Të mbaroj momentin, pas e po shpjegoj. Edhe kështu që ndërkohë ishte bërë arrestimi i zonjës Nezhmi Hoxha, i zotit Rita Marko, edhe i dikujt tjetër që ishte në listën e të akuzuarve. E Kurani Sajt, besoj gjithmonë në drejtimin e shpërdorimeve, edhe pavarësisht se prapa skene ishte thjesht politike, ne donim demonstronim një ndëshkim, ata që priste pjesa më e madhe e popullit për ata që ishin përgjegjës ose kishin mbetur djallë nga përgjegjësit për diktaturën, ishte realizuar me pas shumë negociatave, ku unë përfaqësoja Partinë Demokratike, ky veprim dhe erdha dhe ja shkruaj dhe doktorit, pa qenë sigurt që doktori ishte për dalje apo si ishte për dalje, apo ishte një moment deciziv, sepse në qofë se me të vërtet ishte ky argumenti, atëherë mund të rikesh dhe i shkruajtë dhe ti je sigurt
Nexhmia Hoxha edhe këta tjerët u arrestuan, kaq. Unë informova për mbarimin e këtij procesi. Arrestoshin pra, mas ditën, mos gaboj. Jo, duket kanë qenë para dite. Po. Ishte mund të ketë qenë konferenca e shtypit rreth orës 1, më sa më kujtohet. Konferenca ka qenë 1, po. 1. Edhe kështu që varesh nga ai tani për të orientuar militantët tonë që ishin mbledhur, cilët mund të lëshonin një britmë urraje edhe thjesht për arrestimin, sepse ishte një ngjarje politike, ishte një gjë e pritur, por që kam idenë që ishin shumë më të prirur për të arrestuar qeverinë. Si një qeveri e cila nuk kishte sjellë dhe nuk kishte një rakordim të plot mes jush, që do të thotë nuk kishin marrë vendim për të tërhequr përfundimisht duke i përdorur këto si shkak, apo mendonin që ndemund. Jo, në këtë ndoshta ky ka qenë defekti, siç ndodhte atëherë që nuk ishim gjithmonë të koordinuar, po të më thosë për në qoftë se dom kishte thënë që më mirë të heqim qeverinë dhe ku diun, le të bëj edhe tjetra, po synimi jon është kjo qeveri na prish punë, sepse na prishte shumë punë për zgjedhjeshme. Pse na prishte punë? Na prishte punë sepse tregoi që demokratët nuk sollën në gjë të rëndë madhe në pushtet. Me të vërtetë u bën disa reforma shumë të rëndësishme, prishja kooperative bujqësore, shpallje e ligjit të ri për tokën, shpërndarje e tokës, por që fshatarët e morën me shumë frikë, të ishin mësuar ta merrnin bukurin në furrë. Hajti bindi ata tani që do ta punonin tokën vet kur s'kishin as qe, as plugje, as traktor, as gjë. Nuk qe efekti që pristim. Edhe siç nuk pati efekt tek punëtorët që prisnin një ndryshim të shpejtë, kurse panë që po vazhdoheshin për fabrikat tona, po me orët e shkurtuara, po me ato pagesa që ishin përpara, Shqipëria mbeti e mbyllur, njerëzit synonin të hiqnin nga Shqipëria, pra nuk qe ëndra e pritur që dita e rrëzimit të diktaturës të ishte një ditë e re. Ishte një vazhdim i ditëve të vjetra. Dhe përgjegjësia ra tani jo më mbi Partinë e Punës së përpara. Televizioni ishte kundër nesh dhe paraqiti gjendjen që ja, çfarë fituat asnjë gjë. Pra, kjo ishte arsyeja që shumë prej nesh ishin në dilemë, ta përmbysim atë qeveri apo të vazhdonim. Vazhdimi i saj ishte në dëm të Partisë Demokratike, natyrisht të ardhjes tonë në pushtet, por ishte në dobi të Shqipërisë në kuptimin që ishte kalimi më pa dhimbje. Mund të mbronte një pjesë pasurisë shtetërore, mund të mbronte një lloj koezioni midis popullit, mund ta çonte në mënyrë më normale drejt zgjedhjeve, por me rrezikun që mund ta ndëshkonte për herë të dytë Partinë Demokratike. Diskutimi i tillë nuk ishte bërë kurrë në parti, sepse një pjesë e njerëzve më të mirë tonë kishin kaluar në pushtet, Pashko për shembull, apo Gencruli edhe Prezoja, njerëzit që përpunonin, po them ideologjikisht. Kishte dy mendime të kundërta brenda Partisë Demokratike për këtë çështje apo nuk ishin diskutuar? Unë mendoj që nuk arriti të formulojë mendime, do kishte qenë mirë ta kishim trajtuar në këtë pikpamje. Këtë ndjenim, po kur nuk e tham. Dhe u pozicionua sigurisht një konflikt midis Berishës, që qëndroi në parti, edhe pjesës tjetër kalojnë pushtet. Ju duk sikur këta që morën nga i vetur, edhe nga i bodyguard dhe nga i zyrë, filluan të trathonin, apo jo, idealet e Partisë Demokratike. Dhe ai që mbeti, i lidhur me idealet, ishte Berisha dhe një grupi vogël që mbeti rreth tij. Dhe kjo e pozicionoi gabimisht partinë në zgjidhjen e kësaj. Përse dha dorëqen nga nën kryetari i Partisë Demokratike? Do të ishte kjo ishte lidhur me atë që thash përpara, sepse nuk kisha ndërmend të isha pjesë e karrierës politike. Dhe thash që roli im mbaroi. Kjo pjesa heroike, kjo pjesa e vendimeve që ti mund të ndikosh veçanërisht atje ku bëra shumë përpjekje për arrestimin e këtij. Arrestimin, nuk më them që bëra unë arrestimin, s'mund të marr pjesë për gjëra, por themi për plotësimin e kushteve, se ishin të tjera dhe i dhanë urdhër. Nuk isha unë që dhash urdhën e arrestimit. Edhe ndonjë gjë tjetër. Edhe më duk sikur tani po hynim në ca ujra tjera që si ishin ujrat e mia. Përse zgjodhët zyrën e Ramiz Alis për të bërë deklaratën? Në dy shkja i ka qenë një aventurë që s'kësha për ta përkuar. Por ishim diletant, apo jo, sepse vetë dorëqja ime ishte një gjesë diletanti politik, si që ishim pjesa e madhe, njeriu që e kishte politikën, po themi, mision të përkohshëm, përveç që zgjedhja e zyrës ishte një katastrofë, pa tjetër. Apo mesajë që ipesh në atë moment ishte më i keq e mundshëm. Kishit vendosur të largoheshit fare nga politika? Absolutisht. Dhe u ktheva në zyrën time dhe u mora me punët e mia. Dhe përse u kthye sërish në politikë? Po them sepse
ndoshta më bindën që isha akoma i nevojshëm. Nuk jam shumë jeni penduar që nuk jam shumë i bindur që kam bërë një punë me mend. Kur hika dhe një punë me mend edhe kur u ktheva. Ndoshta do ishte që më mirë ti kisha bashkuar dy pikat ose ti ishin shputur fare. Zoti Ceka, nëse unë ju bëj një pyetje që shumë veta e bëjnë, si shpjegohet që pavarësisht kontestimeve shumë të mëdha që Sali Berisha si kryetar i Partisë Demokratike pati nga grupet caktuara që prej 91-shit, më pas me emocionistët 92-shin, në 94-n me një grup tjetër, në 97-n me një grup tjetër, në 99-n me një grup tjetër arriti të mbijetojë. Mund të them për dhe më pas një pjesë e këtyre që ishin larguar u rikthyen sërish në Partinë Demokratike. Natyrisht që nën leadershipin e tij, jo me një formulë. Kjo është më e rëndësishme. Si shpjegohet? A keni menduar ndonjëherë këtë? Mos harroni që Berisha nuk ka qenë që në fillim lider i lëvizjes në kuptimin ekzekutiv. Pra nuk ishte asnjë në fillim deri kur u bë. Ju keni insistuar që ai të bëhet, mos gaboj. Un kam ndikuar me votën time, se s'dua të marr, se kështu dal unë që kam arrestuar. Dhe me diskutimin që keni bërë atë, keni kërkuar. Që kam bër, ju keni diskutuar dhe keni kërkuar që Berisha të bëj kryetari i Partisë. Do t'i tregoj me radhë, se më duket vetja pak si netosi. Kjo është një rast i mirë për të thënë ca gjëra, por për pjesën e parë do të them që pse u bë lider i lëvizjes Berisha, sepse e kishte stofin e liderit dhe kishte përvojën e liderit. Kishte dy gjëra. Pra kishte stofin që ka dhe sot, por kishte edhe një përvojë që vinte nga koha që kishte qenë antar i Partisë Punës, sepse partia, qoftë punës, qoftë ku diun, është e njëjta gjë në mënyrën se si funksionon dhe do profesionalizëm. Pra, në mënyrë ose një tjetër ishte bër politikan profesionist që në rinin e tij, gjë që ne se kishim. Dhe kjo është që doli përpara nesh. Dhe dyta që kishte stofin. Pra, atë që ka dhe që e kanë disa politikan, të cilët habitemi pse janë në krye të vendeve. Pse është Sarkozia? Apo jo, se po të ishte për t'i marrë me cualitete, do i binte të ishte 100 miti në Francë. Apo pse është Berlusconi? Besoj Berlusconi do ishte i 300 miti në rrjeshtin e cualiteteve në një vend si Italia. Filozofësh edhe kodion personalitetës si që është Italia, ose Obama në Amerikë. Pra, e kishte këtë stof që nuk e kishtë në tjerët. Dhe, pse u këthyën? Sepse kemi kuptuar që historia mund të kishte qenë ndryshe, po të kishim qenë profesionist, të kishim qenë më politikan, më të përgatitur për ato ditë. Hym në ato ditë pa përgatitur. Hym dhe morëm fatet e një vendi kur s'kishim asnjë përgatitje të mëparshme për ta bërë këtë. Dhe kjo ishte një fatkeqësi për Shqipërinë, një farmase. Por ishte një fat që e morëm përsipër dhe nuk kishin ndjem të këqij. Apo u provua që cilësitë të tilla si Berisha, si Pashko, apo si Mami, si Arben Demeti, si Gens Rulli, si Gens Polo, apo jo i Mostaroj edhe në një tjetër, apo që ka qenë shumë i rëndësishëm, qofte Recep Puka, qofte edhe tjerë që janë në parlamentin e sotëm, treguan që nuk ishin rasisht atje, ishin me të vërtet vlera kombëtare, por nuk ishin përgatitur për të bërë atë punë. Dhe një pyetje fundit, zotë Zekan, gjithë karrierën tuaj politike, cilin konsideroni momentin më të rëndësishëm? Më mbreslënës për ju, ndoshta më të rëndësishme. Atëherë kur kam bërë histori, një ditë ka qenë, besoj që kam bërë histori dhe është dita e Ureslanës e 21 shkurtit. Mendoj që nuk i bie shumë vetëve rasti të kenë atë rol e pikërisht atë ditë, që ndodh një herë në jetën e kombi. Atëherë ju falenderoj për këtë intervistë dhe shpresoj që për gjithë karrierën tuaj mund të kemi rast për një intervistë tjetër. Faleminderit. Edhe do të kujtoj që edhe ti ke qenë një nga ata, do të thën, që me të vërtet keni inkurajuar me tërë ata shokë që keni qenë dhe shpresoj pavarësisht se jeni në drejtime të ndryshme keni mbetur po ata, më them, ti Blushi, edhe djemë të tjerë, Skënder Minxhozi, ku dion edhe djemë të tjerë, cilët pavarësisht se ca u morën me politikë dhe ca nuk u morën, por të reguat që me të vërë, edhe ju keni qenë vlera. Faleminderit zoti Ceka. Të nderuar televizionistë, keni ndjekur këtë intervistë me Rinitar Cekën, fokusuar te karriera e tij politike, tek jeta dhe karriera e tij politike, sëmos fillimet e saj deri në gjatë vitit 1991, prej viteve më të rëndësishme në historinë politike të shqiptarëve, ku ai ka qenë po ashtu një prej protagonistëve kryesor. Do rishihemi sërish nesër. Natën e mirë dhe miru pafshim.